Gjëldrim vjen e pranverën e hershme e krejt se ki vizlu. O ja o zemrën dy jave po të mira jene. Pedente. Livdonu, livdonu, knaqë. Qysh, o ne, di qysh jemi tu shku edhe ti dhe kjo, bashkë me qëto që e ka ndreq, zët një platori. Për përmas. Për përmas. Pa, Prishtina, Prishtina, Interesant, po të mirë jena. E, be, O, Allah, Kush i preke ka bo? këto, edhe këto, sa të merr mësysh ky jemi qaq na. Qaq na. Na ke. Krejt, krejt. Dhe kush, kush na e ka i nati? I do t'i thoti në b, b, dol, po. Aty. Po. E thoti. Po de. Sa po më pëlqen që kjo përmas interesant, tash duna me ju kallzu. E thira Kulën me pi kafe, se kesh vetë në shpi. E i thash, oj Kule, hajde, thash, pina kafe knaqëm se jena sëllë unë edhe ti. Erdh kjo ulëm po pina kafe kur televizori dhez, kur edhe aty Prishtina e vjetër në e mere me men. Oh, kur e këqyra po e bukur, dy lumenj, Rrugët krejt kalldërma e vakt o vakt kur qata ja nisi edhe kjo mi përsërit e mi përmen ngjarjet e këtyne herit. Po ku mos mi përsërit oj hyrë. Po qysh i kina pas a po të kujtohet Qysh i kina pas shpijat aty here e qenefin n'fund t'oborrit. E pastrimi tyne u bëjke me kofe, e sa kofe masanej jau jepshin çmimin. Po, po kujtohet. E, o rahmetlia në oborr, tak, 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 tu pi çaj, i kqyrke punëtorët atje dhe i njeke kofet. Po. Kur më kujtohet si sot po vjen punëtori, p'i thot, Og, E kryva i njeha 48 kofe. Po. Ky tha, ja, ja, 47 se i njeha edhe unë. Ky p'i thot, oge, mo, mo, mos ma hani kofe. Edhe mu po më kujtohet, janë konë dy, dy kojshi që ato i kena pas dy vllazni. Po. Ai njëni pasunik, mo, që s'di këtu në herë, thëshin veç thite kësi që si ka. Vllavi i tij na i shkreti bukë s'kish me hongër. Edhe pat ardh një hoxhë i ri. E tu çu krejt mahalla me shku me pa hoxhën e me prite me fol me ta. E tu fol me ta, ai u përgjigj, ke i shtike këta din ma shumë e dasht. Kur ke i pasën e pi kqyr, pi tha tha. Hoxha po me të vet diçka ai, po. Masi kam, tha sa dush, tha kam shumë. Tha, bën tha vitrat m'ia dhon vllavit. Shit. Po ai hoxha pe kqyr e pe kqyr. Tha masi e ki lon vllavin me t'u bo për vitra, as qatu mos ja jep. A unë e kom pas gjyshin, e gjithë rrike me vllavin e vet. Po. E të shkoj një herë mi u bo hizmet, unë edhe p'i ngoj qa po folin ata. Po. Ky gjyshi jem po thot, o, po më dhem një farë kome, e po më dhem shpina, e s'un po heci, e, pleqnia qështu e ka. Po. E ti, qysh po nihesh, vllavit vet. Po. Ai, unë e vëlla si bebe. Ky është që që si bebe? Tha po de, pa flok, pa dhëmb, bile më dhe qëtash një dy herë nër veti u pshura. Mi kujtovi këna posë në një dy pleq që aty në mahallë. Po. Edhe ata në konë vllazni, gjithë që ashtu bashkë, po ata qaq vjet nuk nishin mirë. Po. Folshin, po s'nishin mirë. S'nishin, Po, pleqnia. tash i thojke ky njoni, ky njoni i thojke vllavit vet. O Sylke, ha! A po të kujtohet kur jena konë të ri sa të mirë e të fort jena konë? Ky po! E ty, tha, po të kujtohet, tha, qysh i njekshim femnat? Ky po, po më kujtohet. Po interesant, hala s'e di hiç pse i njekshim. Ai e gjyshi jem që pak ma i fort. Aha. E pe vet këto vllavin e vet. Pi thot, qysh je ti kështu, qysh po nihesh, a je mirë, ai, mirë vëlla, tha si pllëm. Ha. Ai i shkreti gërbaft, s'un hecke, s'un bëjke më zvet, mo. Po. Plak kështu, a pe din? Po. Qysh mëre, tha si pllëm, po ty kamët s'po të majnë, s'un po hec. Pse tha, kur s'ki pa pllëm të cuf, ha? A këta dy dhe ju konë kështu, dhe zonë ta, dhe, po që na i gare njëni me tjetrin. E po rrim, ai po rrim. A të shkojmë, tha në shpi publike. Oh. Ky tjetri, e këqyrke, e këqyrke. Ani, valla, shkojmë. Po e çka bojmë me bo mos me na lonë me hi mrena? Ky tjetri pe këqyr, pe këqyr. Unë e tha po menoj çka bojmë me bo me na lonë me hi mrena. A ta është ja bërë dhe një tjetër. Po, për në pëfte. Dhe me këpës, unë e pës ti. Na po keshim me plak, po keshim zënojt. Po një proverb e vjetër popullore, thot. Kur mos qesh me moshën e shtyer, lutu ta arrish atë. Ah. Oj, noma, gjithë gjëndrim vjen, e pranverën e hershme, e krejt se ki vizlu. O ja o zemrën dy javë Sa po merr t'mira mësysh, jene. Këtë pedente. e pedente. Livdonu, livdonu, knaqnu. Qysh, o, o nej, di qysh jeni të shku edhe ti dhe kjo, bashkë me qëto që e kanë drejt, zët një platuri. Për për mas. Për për mas, pa Prishtina, Prishtina, interesant, po të mirë jena. E, be, O, e. Allah, Kush e preke ka bo? këto, edhe këto, sa të merr mësysh ky jemi qaq na. Qaq na. Na kre. Krejt, krejt. Dhe kush, kush na e ka i nati? I do t'i thoti në b, b, dol, po. Aty. Po. E thotë. Po dhe? Sa po më pëlqen që kjo për mas interesant, tash duna me ju kallzu. E thira kulën me pi kafe, se kesh vetë në shpi. E i thash, oj kule, hajde, thash, pina kafe knaqëm se jena sëllë unë edhe ti. Erë kjo ullëm po pina kafe kur televizori dhez, kur edhe aty Prishtina e vjetër në e mere me merë. Ah. Oh, kur e këqyra po e bukur, dy lëmen, rrugët krejt kaldërma, e vakt, o vakt. Kur që ata ja nisi edhe kjo mi përsërit e mi përmen ngjarjet e këtë lahirit. Po ku mos mi përsërit, oj hyrë. Ha, Po qysh i kina pas, apo të kujtohet, qysh i kina pas shtëpia të na here e qenefin fën taborit. bravo. E pastrimi tu me u bëjke me kofe, e sa kofe masani ja u jepshin çmimin. Po, po të kujtohet. E, o garahmetlia në bërë, tak, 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 të pi çaj, i këshërke punëtorët atje dhe i njeke kofet. Po, Kur më kujtohet si sot po vjen punëtori, pi thot, Og, e kryva i njeha 48 kofe. po. Ky tha, ja, ja, 47 se i njeha edhe unë. Ky pi thot, Oge, ma, ma, mos ma hani kofe. Edhe mu po më kujtohet, janë konë dy, dy kojshi që aty i kena pas dy vllazni. Po, Ai njëni pasunik, mo, që s'di këtu na herë thëshin veç thite kësi që si ka. Vllavi i ti na i shkreti buk s'kish me hongër. Edhe pa thorë një hoxhë i ri. E tu qunë krejt mahalla me shku me pa hoxhën e me prite me fol me ta. E tu fol me ta, ai u përgjigj, ke i shtike këta din ma shumë e dasht. Kur ke i pasën e pikqyr, pi tha tha. Hoxha, po me të vedi shkaj, po. Ma si kam, tha, sa dush, tha, kam shumë. Tha, bën, tha, vitrat m'ja dhënë vllavit. shit. Po ai hoxha pe kqyr e pe kqyr. Tha ma se e ki lon vllavin me tu bo për vitra, as që atu mos ja jep. A unë e kom pas gjyshin?